Derisa opozita pre që ligji për zyrtarët publik dhe KPK-n të votohet në kuvent, vënë në pikpytje kushtetut shmërin e tyre. Madje nga PDK kanë prelajmëruar se nëse këto dy ligje kalojnë në kuvent, ata do t'i drejtohen gjykatës kushtetuese. Dua të bëj ftesë qeverisë së Kosovës, në emër të Partisë Demokratike të Kosovës, që të ndalë veprimet jo kushtetuese, shkelet e kushtetutës, shkelen e akt gjykimeve të gjykatës kushtetuese, sepse kjo është një situatë e pa precedent kur një qeveri jo vetëm që shkel kushtetutën, por edhe mbasi shkelja konfirmohet nga gjykata kushtetuese, ajo e përsërit shkeljen e njëjtë. E madje Gruda ka komentuar edhe takimin e deputetit Isem Berisha që ky fundit i ka zhvilluar me ambasadorin Martin Berishaj. Sipas tij, ky takim që është zhvilluar në Kroaci ka qenë i gabuar. Personalisht mund të them që është një gjë e gabuar që ka bërë deputeti i Partisë Demokratike, por ky është qëndrimi im personal i PDK-s. Derisa këtij komenti është kundërpërgjigjur deputeti Isem Berisha, i cili ka thënë se takimet e tilla do të vijojnë derisa Berishaj të jetë ambasadori një vendi mik që i përfaqëson Kosovën. Zoti Berishaj nuk përfaqëson vetvetëm por Republikën e Kosovës në shtetin me këtë Kroacisë. Ndërkohë, patriot të vetë deklaruar në studio televizive në rrjetet sociale vlonin duke predikuar për mëkatin e madh që kisha bërë duke kërkuar kokën time. Është e vërtetë se ambasadori Berishaj ka qenë subjekt i hetimit prokurorial dhe hetimit parlamentar, edhe me gjykimin tim politik që mbetet i pandryshuar, por derisa do të shërbej si ambasador në Zagreb, do të vijoj të jetë edhe adrese takimeve të tilla dhe jo vetëm. Ndryshe me 29 mars, Berishaj është intervistuar nga Prokuroria Speciale Republikës së Kosovës për dyshimet për veprat penale, shpërlarja e parave, shmangja nga tatimi dhe mos raportimi ose raportimi i rremi pasuris, i të ardhurave, i dhuratave, i dobis tjetër materiale ose i detyrimeve financiare. E vazhdojmë edicionin me të tjera informacione.